bëjnë kur nuk e financa, merren edhe me skenën apo me pagimin e po, një stadiumi, ha? Fakt është është kur, drejt, ku po, ku gjetën ato? Po është e drejtë. Por ashtu siç është e drejtë, ku i gjeti 1 milion euro Luizin Basha për të bërë një fotografi me Trumpin? Kjo do të thotë kur ti je zyrtarisht përfaqësuesi një logo partie, je më imunizuar dhe i mbrojtur, qoftë i mbuluar në përdorimin e financave apo operacioneve tjera, ndërsa kur ti nuk e ke këtë infrastrukturë, ke disa avantazhe, pa harruar që Berisha do të hyjë në zgjedhjet e ardhshme pa pasur komisioner. Pra Berisha do ketë një lëvizje të madhe, mund ta ketë me këtë elektorat, sepse është e dukshme që ka elektorat. Mbështetjen e ka, nuk e mohon. Do ketë komisioner. Pra votat e Sali Berishës do t'i numërojë Luizin Basha dhe Edi Rama. Në fakt Berisha ka thonë që unë nuk do krijoj parti të re. Po çfarë do bëjnë nëse dëgjoj, Berisha sigurisht nuk mund ta pranoj faktin që një parti e cila që prona e tij, një parti e cila 30 vjet e ndërtoi, fundit në e ka mbajtur në periudha të vështira, e ka mbajtur kur ka qenë i rrethuar me Kalashnikov në 97-ën, t'ja marr njeriu më besnik i tij, t'ja marr njeriu që investoi më shumë. Pra nëse ka një njerëz që ka investuar politikisht dhe ka përfituar nga Sali Berisha, qofse do vëmë një listë, mendoj që i pari është Luizin Basha, vetë të se vëmë dyshim askush, pra politikisht, ekonomikisht, diplomatikisht, administrativisht, çdo lloj investimi ka qenë te ky njeri. Dhe nuk mund ta pranoj faktin që ky njeri t'ja marri partinë dhe do bëj tentoj, por kur zyrtarisht dhe ligjërisht gjykata t'ja njohë Luizin Bashës, çfarë alternative?